Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Për të gjitha pasionuarit pas Big Brother VIP, Top Channel ka vendosur që shumë shpejt ta riktheja atë. Ksa radhe jo në formën e një reality show, por në formën e një dokumentari televiziv. Staffi i këtij produksioni po punon për realizimin e këtij dokumentari i cili në vëmendje do të ketë të gjitha propaskenat e këtij edicioni. Ky dokumentar do të na tregojë që nga realizimi i këtij formati, konsultat me përfaqësues të Endemol, rregullat strikte, lojrat psikologjike të ndërtuara enkas për cilë dinamika brenda shtëpisë, si edhe ngjarjet e papritura me të cilat duhet përballet produksioni pa ndikuar rrjedhshmërinë e spektaklit, rrëfimet e banorëve, cilët janë njerëzit që luajnë me psikologjinë e tyre në dhomën e rrëfimit, si edhe sa ndikim ka produksioni në dinamikat brenda shtëpisë. Regjizori i këtij dokumentari do të jetë po Eduard Grishaj, i cili realizoi edhe edicionin e parë të këtij formati. Mendohet që ky dokumentar të dalë në transmetim në fund të marsit, por ende nuk është vendosur një datë përfundimtare nga drejtuesit e Top Medias.